Projekti pseudo-malloshtor i Edi Ramës për transformimin e portit të Durrësit në port turistik ishte thjesht një demagogji e shëmtuar e përdorur nga vetë kryeministri për para zgjedhjeve të 25 prillit. Realiteti është krejt tjetër. Sot, portin 100 vjeçar të Durrësit e kanë degraduar në këtë zyrë të rëndom të shitjesh. Që në gjenez, thelbi projektit, edhe në 3D, ishte ndërtimi i vilave dhe apartamenteve luksoze për të përfituar oligarkët. Dhe jo zhvillimi i portit në mënyrë të tillë që nga zhvillimet në port të përfitonin qytetarët e Durrësit. Këto zyra që janë grabitur portit sot do të shërbejnë si kupola nga ku do të grabiten 160 hektar tokë publike për interesa të ngushta klienteliste. Nuk ekziston asnjë dokument nga Këshilli Drejtues i Autoritetit Portual apo nga Ministria e Infrastrukturës që të legitimoj transformimin e pronës publike të portit në zyra shitjesh. Nxisim institucionet e reja drejtësisë, nxisim spakun.